Rreth 500.000 shqiptarë pritet të përfitojnë pension fal marrëveshjes për njohjen reciproke të sigurimeve shoqërore me Italinë, nënshkruar këtë të martë nga ministrat e jashtëm të dy vendeve. Shefi diplomacisë italiane theksoi se marrëveshja do të ofrojë më shumë siguri dhe perspektivë për shqiptarët që punojnë në Itali dhe italianët që punojnë në Shqipëri. Është një marrëveshje shumë e rëndësishme. Kishte 15 vite që e prisim këtë firmë. Afirmon të drejtat e punojësve italianë në Shqipëri dhe atyre shqiptarë në Itali. Ky vendim ofron për shumë persona një siguri dhe perspektivë në të ardhmen. Ministri Ikli Asani e cilësoi detyrim të shlyer ndaj shqiptarëve, italo-shqiptarëve dhe italianëve që në 30 vitet e fundit kanë kontribuar në ekonominë e dy vendeve. Kjo marrëveshje është negociuar, siç e tha ambasadorja, është negociuar në detaje. Me shumë kujdes dhe me një vëmendje maksimale në mënyrë që çdo gjë të ishte mirë përcaktuar dhe koha e nënshkrimit saj është koha kur u maturuan gjitha kushtet e nevojshme dhe domosdoshme për ta pasur atë në fuqi. Marrëveshja për njohjet e pensioneve mes Shqipërisë dhe Italisë vjen vetëm pak ditë pasi gjykata kushtetuese legjitimoi paktin mes dy vendeve për emigrantët, për zbatimin e të cilit Hasani tha se institucionet shqiptare janë gati. Ne presim zbardhjen e vendimit nga gjykata në mënyrën që të procedojmë edhe me ratifikimin në kuvendin e Shqipërisë. Dhe padyshim që strukturat shqiptare janë gati edhe do t'i përgjigjemi tempistikës ritmit që do të bijem dakord me falin italiane. Por krye diplomati shqiptar hodhi poshtë dhe aludimet se marrëveshja për pensionet ishte dëmshpërblimi Italisë ndaj Shqipërisë për emigrantët. Kjo marrëveshje vjen në një moment shumë të rëndësishëm të marrëdhënieve dy palqe midis Shqipërisë dhe Italisë. Tregon dhe njëherë që dy vendet janë më afër se kur. Krahas mbi gjysmë milioni shqiptarëve janë dhe rreth 20.000 shtetas italian që nga zbatimi i marrëveshjes do të sigurojnë pension.